10 banorë të tjerë janë bashkuar protestës së migrantit Orges Sinjoni, duke bllokuar rrugën Durrës-Shijak. Kjo është protesta e dytë, e shënjuar një ditë pas bllokimit të rrugës me mjete rrethanore që u bë për të shprehur indignatën për lëndjen e rrugës në gjendje të degraduar. Banorët e Gjavzotit kanë bllokuar këtë aks në shenjë kundërshtie për gjendjen në të cilën ndodhet sot rruga e tyre. Ndërsa Orges Sinjori, emigrant, shprehu shqetësimin për lëndjen e saj në këtë gjendje dhe kërkon që banorët të ndërgjegjësohen, që të protestojnë për të drejtat e tyre legjitime. Protestuam sepse kemi nga 20 vjet që po punojmë për këtë vend dhe ky vend nuk ka as rrugë, as gjë. Ju shihni imazhin që i tregon vetë gjithë situatën si është. Është e pakalueshme. Imagjinoje që gomat e makinës shpohen gjithmonë për ditë, edhe asnjë person nuk ngrihet në protest në këtë zonën tonë. Mu më erdhi aq keq sepse kam punuar një jetë për këtë vend, edhe këto njerëz asnjë nuk del përpara, asnjë nuk do të bëjnë protestë, përkundërsi të kundërshtojnë pse e bën ti protestën se njerëzit sot këtu në këtë vend kanë frikë me dalë në rrugë. Banorët shprehen se rruga është ndërtuar shumë vite më parë, ndërkohë që rikonstruksioni i saj nuk e merr përsipër askush. Kam protestojnë për rrugën se janë bërë skandal. Kjo gjeve merë taksat, merë gjithë qka rrugët i ka bo, ma kërë se atje në Bagdad që janë hodhë ta raketet, në hodhë Bagdad, rrugët janë për Shqipni. Për këta për të stojës, janë bo makina që shkoj ble makinën, ngellë gjithë ditë servis. Kjo rrugë ka ka 28 vjetë pa rrugullu kjo rrugë, 28 vjetë, 71 ishin ka kjo rrugë kjo riparu, kjo është bërë në kanën verit, edhe së është bërë mos, së është vëndë, vetës të shkatë rrugë e rrugë. Bashkia thote ka shteti, shteti thote ka bashkia, ku është bashkia Durrësit me Shijakun që është bashku? Oshë 20 vjetë kjo rrugë që së shtullë një metrë asfalt. Të shjellë neve jemi banorë të kësaj rrugë, kjo rrugë është nacionale, nuk është rrugë mi fjalë kalimtare për një person. Sot banorë Gjavzote përpozitonë sepse këtu rrugë është bërë 6 vjetë që së shvurdorë, është skandaloze, cop-cop. Dhe kur është koha që vinë votimet, këtu gjithë mlidhen, vinë bëmë premtime, jo dërgohet rruga, do binë, do hapin kanale, drita, ujë, e gjithka, dhe pastaj ikin. Një ditë më parë, 33 vjeçari Orges Sinjoni, prej 20 vitesh emigrant në Itali, protestoi duke bllokuar me mjete rrethanore rrugën Durrës-Shijak. Ndërsa sot ajo bëri thirrje qytetarëve që të bashkohen në protestë, tubim për të cilin ai kishte marrë dhe leje nga komisariati i policisë Shijakut.